Bashkia e Vlorës starton nga Novosela dëgjesat publike për buxhetin e vitit 2020. Përballë banorëve të Novoselës, kryebashkiaku i Vlorës Dritan Leli ka prezantuar zërat kryesor që do të ketë buxheti këtij viti për këtë njësi administrative. Kryetari i njësisë administrative të Novoselës Kanan Shakaj ka drejtuar këtë takim me banorët e kësaj zone, ku ka vendosur në dieni për investimet që janë kryer, si dhe për ato që Novosela dhe fshatrat e saj kanë më të domosdoshme. Për sa i përket kanalit Kullus, ka arritur rreth 30% e gjithë sasisë të sipërfaqes tokë kryesore, që janë rreth 6500 hektar tokë, të cilat është po afrohet kompromisit për pasimin e kanalit Kullus. Janë bërë porta vrojtje nga lumi, të cilat në Novosel dhe Fitore. Janë bërë 5 porta, po kështu është bërë një urë në fshatin Poro, në Bedën Pish, të cila ka qenë problem, dhe është bërë e mundur realizim të kësaj. U bërë rruga hidrovojt, e cila ishe një rrugë me gjithë shumë të keqe, dhe përthoj që gjithë kësimi i gjithë madrajet të rrëdë të nëse, u përthoj se u hëtë në rrugën e hidrovojt, e cila përfëndoj, ka një dhe shumë parë. U bërë të rikosioni i qëndër së trevlazë. Po kështu u riparua rruga e Skopatinit, e Cervovinit, me rrëdë të nëse. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli theksoi se do t'i japë një rëndësi të konsiderueshme gjatë vitit që vjen zbatimit të investimeve në njësitë administrative, ndërsa Novosela do të ketë pjesën e vet. Kërkesa e komunitetit tuaj ka qenë që të shkruaj rruga. Dhe në mandatin e parë ne shkruam rrugën me asfalt, pikërisht me kërkesën tuaj e gjithë komunitetit që për arsye se varezat ishin vareza dhe 5 fshatra, me fondin e Bashkisë së Vlorës u arrit që të bëjë realitet shtrimi i rrugës. Dërsa pasajtët e pastrimit të voresave, njësin administrative, kanoni duhet të rrisi kërkesën e përgjësisë. Për njerëzit që punan, të organizohen, që të shkojnë dhe të pastrojnë voresat e fshatit. Nuk ka nevojë që të paguajnë një njeri që tjetë non-stop atje, sepse ka voresat e të gjithë fshatëve dhe teritori, dhe normalisht duhet të dim që fondi i pagave në këtë njësi administrative është shumë i lartë sa taksat që lidhen nga njësi administrative. Ndërkaq banorët kanë prezantuar disa nga shqetësimet e tyre, ndërsa i kanë parashtruar për zgjidhje. Sikur të bëhet edhe ajo qendra shëndetësore, se ajo funksionon më shumë për gjithë neve atë fshat. Unë kam kërkuar edhe më përpara këto rrugë të fermerëve. Nuk i kërkojmë për të shtruar, po i kërkojmë për të hapur. Një vit nga sot nuk ka ndodhur dhe nuk ka ardhur në Bashkinë Vlorë asnjë kërkesë që të thotë që kryesia e fshatit Trevllazër apo Novoselën fola apo diun se ku është gati që të hapin rrugën ndihmëse midis lastrave bujqësore për të punuar gjithë bashkë, të pasur akses të gjithë. Kështu që ja u përsëris dhe njërë këtë gjë, kjo është një koordinim punësh. Nuk do fonde, nuk do fonde. Mu i pishur, zoti kretarë, në fitore, nuk ka ose nuk e insiston kuptimin e fjales që është shkatëruar ujësia. Është amortizuar, dhe? Dhe ngele nga i drejtori, a i qurë, i qurë për pushtuar, a i ngele një ditë hapi një në një cep të rrugës, një ditë cep tjetër, një ditë cep tjetër të pësherë. Nuk ma e të më kjo, me andre. Javës tjetër, përfundohen në projekti, për të gjitha tre kanale, për funizimin me ujë, 24 orë, të gjithë njësisë edhe këtë fshatat e tjera, dhe për ujrat e parta në një pjesë të grave të zeta, që mos kemë probleme në ato kongurime ose në ato puse që në ato të shkuze. Mos kemë probleme dhe më të ndedhe në pjesë të gjenike. Kështu që me mbarim e projekit, ne aplikojmë për financime dhe do kryojmë në mundësi sa më shpejt. Bëhet fjallë në për projekti, bëhet fjallë për gjithë njësinë administrative në mosë. Prezantimi buxhetit të Bashkisë së Vlorës në njësitë administrative do të vijojë gjatë këtyre ditëve, ku bashkia dhe administrata e saj do të takojnë me banorët për të përthithur problemet që ata kanë.